gjëra sot po duam fol me juve pak për paragjykimet që I kemi na si shoqëni, cilat janë të shumta. Por sot më undal pak të mbulesa e grave dhe vajzave në institucione, si qoftë në shkolla, në puna, rastin konkret e kemi artën, e cila më ke thonë që je gazetarja e parë me mbulesë në Kosovë, po? Po. A më tregon pak qysh është eksperienca jote në puna, në shkolla, në krejt institucionet, sa paragjikohemi? Sa jemi paragjikus, në fakt? Kur kam filluar në vitin 2015 me punu si gazetare, me mbulesë, me tonë atë kokër unë mbulu. Sa kam qenë gazetare, unë vetë që kam vendosë me mbulu, ka pas ma tepër para gjybime. Okay. Për shkak që rreti juën, si qëqëri, na jemi pak para gjybus. Mirë po, kjo nuk dhe me thonë që vajzat edhe gratë duhet me ndalu vetën, edhe duhet me pengu vetën për të qenë pjesë e një institucione, pune, shkollime, apo qa do që. Këto nuk e tham vetëm për vajzat me mbulesë, po e tham në përgjësi për gjitha vajzat, grafë, cilat paragjykohen në çfarëdo segmenti tjetër. Mu më intereson shumë fakti pse paragjykojmë këtë fenomen. Unë për vete e di që është shumë e hapën prej gjithave, edhe është vendimi I tyne, është drejta bazike e një personi me vendosë në qoftë për fenë e tyne, për mënyrën që shveshën, që funksionojnë, që shflasin. Pse na jemi e kemi vesti paragjykojmë edhe shumë kritikojmë për këto? Qka ju pengon njerëzve? Zakonisht, njerëzit cilë paragjykojnë, janë njerëz me komplekse, edhe ata besoj që njëtën e tyne kanë kalu të ju paragjyku, prandaj ato që ka e kanë brenda e qesin edhe për jashtë. Unë e kom pas eksperienca, kur njerëz të më kanë paragjyku për shkak të mbulesës, tham drejtën, asnjëherë nuk më ka paragjyku ndaj njëri I ledzushëm. Në njëri I cili është I arretëshëm në karjerën e ti, ose në jetën personale që ka do qëfë. Ata që kam kanë paragjyku, janë njerës shumë të paledzushëm, për shkak të bisedave tyve me argumentin që më kam dhënë. S'kanë argumente, po nuk kanë, edhe në kur hire të zoj komentet shumë ta ose debate, nuk kanë argumente. Nuk kanë argumente, dhe me tonë veç lutekët dojnë me tonë. E përdonin pak si argument kulturën arabe. Qëta e kom e një shumë edhe e një në media shumë, po më duke të krejt e një qëta kulturën arabe, femore. Po më vjen edhe pak habi dhe me thëmë, se ka shumë paragjykime duke qënë se një përshindir mjaftë e madhe e popullit është veti fesë muslimane. Po pikresht. Na thojmë që jemi shumica muslimane, kënej mi pa komentet, debatet, shumica veç paragjykojmë, shojmë. Tash po du me underlidh me diqka. Unë kam një fëqinje, mi ke shtej për të mirë, besimit katolik, zonin Marije, me cilën kena një raport të shkëllqyëshë. Edhe një dit, vjanë më thotë të jam shumë e brengusur, që me tonë ishë zhgëni. Thotë se fëmija ati pëqinit ku është të të më fynë, do me tonë më thirë në krasin, oj kojshike, oj katolike, me qësë loj tërme. Edhe të tanë drejten, une të dova me qeshë dhe zonja Marije me të është, dhe mëse po qeshë, anë, tash mëse ki gajle, se njëjtit njerë që të fynë ty, që je katolike, qëtët njëjtit janë që më fynë mu për shami, dhe me tonë më bullizojnë me një farmyrë. Janë njëjtit njerë që jetoj me komplekse dhe ata e shfaqen atë të brandshmen e fyre. Po dhe njerës të që fyrin për shkak të ideologjis që e kanë, ideologjis ekstreme që e kanë. Edhe, po mu nuk më kanë bërë për shtupja. Në venin e punës, ku jamone, si gazetare ato, nuk më pasë në paragjykime. Asë kanë drejtën jo që s'ku më pasë në paragjykime, po nuk ka dalem, nuk ka mes me edhe kolegve ato. Qysh nuk duhet me pas, normal. Nuk po në I fardamimi, do me thonë, kolegja jam është
me flok të regudhune, me jam me bëllis, edhe nuk kemi asni paragjykim për njëra tjetërën, asë që hymin ato temën. Pse me yte ke fundet, s'ka pengon? Tu, të këtina pak ato të... Kultura arabe? Kultura arabe. Kjo nuk ka të baj me kulturën arabe, nëse ka të baj me kulturën arabe, atëherë gjyshe tona, nona tona, kanë qenë me mbulisa, me shami. Kjo ka qenë si të besimi krishter, si të besimi islam në Kosovë, dhe në viset shqiptare mbulisa. Po nëse flasim për mbulisën ma gjërësisht, dhe me thonë prej Nën Terezës dhe prej grave tira të mbaja, kanë simbol shami në të gjitha besimit. Po. Gjitha besimit është simbol shami. Unë e kam përqafu besimin, po menaj me gjitha përshirë dhe mbëgjese. Jam shumë lumëtur, ndjina shumë komad. Nuk do me thonë që e ke mbulu flokon edhe nuk duke shbukur. Ti e shambulli konkret që duke shbukur edhe... Një e shumë komad edhe të qenë e vishur, do me thonë, je shumë... Normal, shpart që ka, po stilin e kishun të mirë, thasht edhe ma irët para se me janë fillu intervistës, edhe heq nuk ka lidhja mbulesa për këta. Edhe mendoj që femra duhet me u po për tej asoj që ako vesh. Për tej asoj që ako vesh. Pa mes tjashme, normal. Për tej, pa mes tjashme. Si që tha dhe në fillim, do me thënë është zjedhje personale. Për mbulesën. Po, është zjedhje personale, komplet, do me thënë përmendimin tim lidhja që një person, një individ e ka me Zotin, me fen, me spiritualizmat, çdo gjë të kësaj fusha, është diçka komplet personale, nuk ka pse të bëhet gjysh publik, jo, po pse ti beson në këto, pse ti vendos që të vishesh kështu e tjerë e tjerë. Jam shumë pro asaj që në qose një femër e ndjen që të vendosë shamin, le ta vendosi, ama çfarë unë nuk jam pro, janë në rastet për shembull kur bëhet në farë mënyre si imponim, nga prindrit ose nga rrethi ka disa raste për shembull që është imponim, që thua që duhet ti duhet vëshami me qënë se ne jemi familje muslimana ose gjyra tila, dhe me thënë egzistojnë në rastet të tila, ndaj këtyre jam totalisht kundra, sepse kalim pra të parimi bazik që është zgjedhja. Shëshyrë jetojmë në një kohë që femra e vendosë vetë, qa do të bëjmë me jetën e vetë, me pamjen e saj, do të vendosë shami, po jo në regullë. Edhe për shëmbu, ose mua më ka ndodhur në fakt që kam pasur në vënd puna kolegët të cilat kanë qënë të mbuluara dhe kam pasur nga të raset që kanë qënë shumë në regullë, kemi bërë një muhabet shumë normal pa ndërlidh as pak me fenë ose gjërat të tila dhe ka pas edhe nga ato të tjera që në një farë mënyre vetëm se mbanin shami për shëmbu e konsideronin vetën më superiora, më lartë. Dhe edhe ndaj kësaj, unë jam totalisht kundra, sepse sërrisht të ajo që çfarë ti e bën, ti po e bën për veten tënde, nuk po e bën ti për mua, ose për filanin, për fistekun, po e bën për veten tënde. Kështu që për mendimin tim, pra që kësa ajo mbulesa, shamia, praktikimi i fes tënde, nuk të cënon hapësirën dhe lirinë asë një personi tjetër, atëherë mendoj që çdo femër duhet të vazhdoj, ka të drejtën e vetë. Dhe për shembull ose edhe në rastet një tjetër rast që mund të thoja deri diku un jam kundra është për shembull kur janë vajzat në moshë shumë të vogël në shkollë fillore. Edhe unë ndoshta më përmend orta punë fëmijë, pse fëmijët janë shumë të vegjël, i shohim në rruga, ndoshta i kanë 10 vjet, 12 vjet edhe i shohim me mbulesë. Nuk pasojë është një zgjedhje shumë koshiente që të vendosësh mbulesë në atë moshë. Po, ajo shumë e re është vajza komunet me vendos. Fatkeqësisht tham që shëqëria jonë është shpesh merë vendime për fmitë. One i kam pa në media gjatë transmitimit të Big Brotherit. Fmi shumë vegjë në ora 12 natës që e përcillin bashkë me prindrit që shikojnë në studio dhe me tonat Big Brotherit. Edhe kjo në shëqëria jonë. Po që ka du të me bona? Së shëshri, ne duhet bashkarisht të ngrisim zonen, të mështesim na femrat njona tjetërën, edhe t'jemi një zonë shumë i fuqishëm, për shkak që ne jemi pjesa kryesore e shëshris. Ne, femrat, jemi pjesa kryesore e shëshris.
pa e anashkalu pjesën tjetër, do me thonë burrat, se unë jam e martune, i kam edhe dy vajza. Edhe njëherë vjen vajza jam prej shkollës edhe më thotë, mami, pse thotë, ju dojnë për parësi ka të shumë djemve, thotë se atë janë klasë, po më thujnë unë jam djallë, edhe unë e kam e fitu në një diçka që ishin pas ata. Po, po. Tash, mami, tash, ju thujnë ashtu, se nonat e atyve janë rrit në qatë mënyrë, me thonë tu e shkel vetën. Tu e ull vetën, edhe gjithmonë për parësi mashkullë, po po. Femra edhe mashkullë ndryshojnë në shumë segmente, por ka barazia janë të njëjtë. Të njëjtë. Thonë, ne jemi të njëjtë si para Zotit, si kur se para ligjit. Pa ne duhet me imsu vajza, është që ato me kanë të lira, me jetu të lirë. Edhe ne si të rriton, si individ, duhet me u liru pe vetë vetës. Se ka njëherë ka shumë e shtremujna vetëna, e janë dhona frymen vetës, edhe qaj është një farë burgo që na e fusim vetë vetën, edhe kur te fillon me e një vetë vetën, unë kom thonë në bashkëdimësi se unë e një vetë vetën, kam fillu qysh ma herët me e një vetë vetën, dhe në momentin që e kom një vetë vetën, atëherë kom pas shumë sukses e mirë. Edhe ata njerës që më kanë para gjyrtu, kom pas edhe kolege ma herët, shumë ma herët, me tonë që më kanë para gjyrtu në aspektin e veshës, edhe gjithmonë e kom qitë shuplakën edhe kom thonë, unë e kam hecë, me thonë, unë e kam hecë në vazhdimësi edhe që ata para gjykus të kanë meqë të poshtë. Kështu që prej emisionit qika, ju baj thirje gjitha qikave, të hecin për para, për te i para gjykimit, jo veç vajzat në mërës, gjitha vajzat. Vajzat normal, gjitha vajzat. Me mbulese, pa mbulese, me frizurë, e me shamije, qka janë letë hecin për para, letë janë vetë vetja, letë letëzojnë, letë studiojnë në vazhdimësi. Po që shë e thadhe te, nëse na nuk e pranojmë vetën ashtu që shjemi, ose nëse nuk e njohim vetën, nuk që shpresim që dikush tjetër në një edhe në respektonë. Edhe falemderit shumë që kemi neve që ndajte qëndrimi të, falemderit dhe t'i valja. Falemderit shumë, falemderit shumë, falemderit.